Përshëndetje, njerëz, dhe mirë se erdhët te kanali im Ondi. Bro, mirë se erdhët, njerëz, te një video e ri. Bro, sot është një video e veçantë, shumë e furt. Edhe faleminderit për 1100 so i kina bo 1160, 1160 diçka suba më duket. Edhe mytë me like që video, se është një video e furt. Pro jena të i provu disa produkte të lojtarit më të mirë në botë, Cristiano Ronaldo. Pak, pro është uji Ursu që e ka qitë, pro më në po në qesë një pjesë video të veç pak, që Ursu, besoj që e dini, Ursu. Dhe qumështi i devës, camel milk. Pro, këtu i kam pi qati fonsit, pro pi Arabisë mi ka pru talbejku të ushqime, tash edhe mi ka pru ujin Ursu edhe qumështin e devës. So, që asë se kun qila sen, që kjo video është mas i ftorë, që me çokoladë është. E shumë frimë. Që po qartë e ka qëto. Që edhe këtu javë qes, javë qes videon, edhe që e ka, bo, që ka thonë "Ramadan Mubarak", e ka pi që qumësht. Që videon. Edhe në pas kanë du diçka se s'më të inqizu këto të e pi, po ku, qa pas ka shku veç, bro, ujin Ursu. Ta që asën good. Prime, se qela po në video e bona, po të mirë që më të pytë të video se pas ta vlejziq. Uji Ursu të qysh uji si Shqipnis. Good is good. Edhe camel milk, unë që më shdeve s'ko s'kum pi, një tem, kur hiq, s'kom kësë nështë hiq. Edhe më ka pru nga i këto, Allah është përblift. O qila po shumë një set. Fare ere, që më shti dejës. Pa do kam mirë, më shti. S'ka pos pak ujë po vëshjete. Era shoko, çokoladë. Far qumështi, wow. Edhe është free lactose, pa lactose është. Po i mirë. Ekstrem i mirë, shumë i mirë. Që ej, mos harroni me bo like, smet nesër Bajram, edhe nesër kam me bo një video. Kështu që më të me like video, më të. A shkurt, a gjata video, shkruani në koment, apo doni me gjata, comment below in this video. Edhe nëse doni me provu më shumë sene, nëse doni me shku më shumë na për shtete, na për sene, veç komentani edhe pak më qelit erën. Ta pjesë, sa pas kam e. Edhe kaq të kjo video për sot. Bane like. Ciao, ciao.